Dashuria është si fantazma, të gjithë flasin për të, por askush nuk e ka parë. A ekzistojnë në fakt fantazma? Kush kanë shpirti pas vdekjes? Sonte do të flasim për këtë temë. Për me diskutuar lidhen mbi këtë temë, sonte kam të ftuar një neuropsikiatër. Me neve sonte është doktor Sami Rexhepi, e ftoi me duartokitë të mëdha. Hajde doktor. Më nama mi se jelë, falimderit së qelë. Më nama mirë si u gjeta, falimderit. Musafiri dytë për sonte, për me diskutu lidhe mbi fantazmat, e kam një shkrimtar, mendimtar, një mik të emisionit tim, është Albatros Regja, eftu me Duar të kitje. Albatros, falimderit shumë. Më nama mi se jelë, falimderit. Musafira tjetër për sonte eftuar është një farmaciste, është aktore me profesion edhe farmaciste, është Adelina Halitjaua, eftu me Duar të kitje. Falimderit shumë të jelë, Adelina. Falimderit për shtesë. Faleminderit qertë. Tema është shumë interesante edhe jena nërë të vuna. Edhe sonte do të lasmi me siguri për fantazmat. Po filloj me doktorin. Doktor, a beson fantazma? Jo. Pse? Se do të me mshelë të gojnë. Përshka këse një urit e mija janë ma shumë bazume në shkencë, është pjesë e mjekësisë ku provoj me i dhonë kuptim çdo fenomeni dhe ashtu që s'kom besu asmaherë. Adelin, besonin fantazma, pse? Nuk e di. Afrikoni për shembull kur jeni vetë këtu ka shtëpia? Jo, asnjëherë. Albatros, ti me siguri beson? Nuk, unë besoj që ka diçka. Edhe tash a janë tash kjo bota që unë e quaj ato bota që nuk shihet. Mendoj që ka diçka. Po çka? Po çka, domthon ajo është temë tash, temë me diskutuar, po çka diçka ka, sepse unë këtë e bazoj edhe në si gjimnazist kam qenë shumë i apasionuar pas fizikës. Edhe fizika sot, fizika kuantike, gjithnjë më tepër flet për këto realitete të reja që mendja e njeriu, syni jo nuk i kap dhe nuk e përjashton mundësinë që të ketë dimensione paralele të ekzistencës, që ato ndonjëherë edhe mundën me ndërhyjë me realitetin tonë. Kështu që menoj që diçka ka, Sadri, diçka ka se. Tash kur e ka po dhe analizon krejt mitologjin, krejt që ka për fillimit. Po kishë se po vjen ku dështë me doktor. Po jo, të gjë, doktori... Zot me mendu një saj. Doktori bje me mxhel të gojnë. Jo, atër duhet kjo doktorin vend i lachev duhet me shke për hemalia. Neurologjia merret me trunin si organ, psikiatria ke thonë që merret me gjendjen emocionale shpirtërore të njerit, a është vërtet? Njeriut, po. Tu është dallimi për shkak se truni është organ, i cili prekët, fjet nervore jonë, njësoj inde cëllat prekën, ndërsa emocionet nuk prekën, është pjesë e shpirtit. E sa i përket dimenzioneve paralele, unë kisha me thonë, se egzistojnë edhe dimenzione tjera cëllat na nuk mundemi me i perceptu me shqisa tona, për që ato edhe nuk mui, nëse nas i perceptojnë nuk mui me i mohu, e në kuptimin e dimenzioneve paralele, është terminologi që qysh kushe interpretojnë. Po përshamë, a besan që shpirtat ne mund të shilën vërdal neve dhe ne nuk mund të shurën, sepse për perceptimin të unë të më thonë janë të pakapshëm. Mirna, dhe shpirti është i pakapshëm. Po dhe, për shpirti atë e patëm fjallë. Dhe me ndëgju s'mujmë. Pa egzistojnë? Si pas juve? Në qërë kuptimi për cëllë shpirti apo më folë? Po përshamull shpirtin ti, doktor, si e fshe shpirtin? Ako shpirti një vend kësh në trup? Nuk shihet, se shohi që në shpirti. Po si e shen në aspektin për mënaj, ako një vend kësh në trup, njeri ju të shpirti? Sukur që e ka o zemra, për shaman, sukur që e ka o trurë, e se kështu t'i shka. Se gjithë e thujnë, shpirti, shpirti, dhe nuk dhjetë ku është. Janë bërë disa matje të personat sëllë të kanë qenë para vdekjes. Dhe në bazë vdekjes është krahësu pesha e tyne, ka pas ndryshime. Mirë po prapë është diçka që është e pa perceptushme me shqisat cëllat ne si njerëzikim. Nuk mu i me thonë se shpirti nuk egziston. Po nuk egzistojnë fantazmet. Po nëse egziston shpirti, doktor, tash... Do të egzistojnë fantazmet.
Fantazma vjen prej fjallës fantazi. Po më thonë është dishka që sështë rëhale, po është një fantazi. Mire, mire, po po mene, për shambull, shpirtrat kështu të vdekurve, për shambull, me që e kështu të shpirtin. A mund të silën vërdal, për shambull, të vinë, sepse shpesh këmë të gjutë duke thonë shpirtrat e trazuar, kanor të, dhe me thonë, i ka me dishka peng, është këthy, është silën atë familje ku ka vdekje kështu. E pse po mendon që shpirtrat e trazuar, jo vetëm shpirtrat e atyne që kam vdek, e jo shpirtrat e neve që jem gjallë. Shumë ma shpesh na trazomi se ata. Pa mund të vinë ata? Prej kahit, ku kanë shku? Albatros, a mund të vinë si pas teje? Zot, asë... Një njeri këtu është nëse beson Zot, beson shpirt. Nëse beson dhe të dyjat, atër beson ato në rrugtimin e shpirtit për kësaj bote në një botë tjetër. Edhe kjo është që është e besimi. Me faktin tash unë e menoj që nëse ekziston rruga në një drejtim, në herë du të më hardhe rruga kënej. Kështu që nuk besoj që është vetëm një drejtim shë ajo. Jo, jo, drejtimi është i njejtë, po kohi që jenë të kundër të. Po, edhe, jo, po ndrego, një kashe, dy kashe, dy kahore, njejtë në gjë, po e themi. Kështu që këndë varet që ka beson, tash njerëzit që nuk që besojnë vetëm në ide materialiste, do më tonë që shka shë, shka prek, shka në hot, ata nuk mendojnë që ka shpirt, ata mendojnë që si njëri u vdes, është maroja jo punë, do më tonë, s'ka kur gjo mo. Por nëse beson jetën mas vdekjes, atë mërë sepse fantazma, ta kemi qartë janë shpirtat e të vdekurve. Sigurisht. Po janë shpirtat e të vdekurve. Edhe përshë që unë menoj që nëse besojmë në Zotë dhe besojmë të gjëra, atëherë besojmë edhe në këtë gjë. Por këta është kjo është besim, a? Nuk është që ti mu ishme argumentu, nuk është që mund është me dalë edhe me thonë, unë kam njoft njerë që kanë pohu që kanë pa fantazma, dhe kanë qenë shumë të bindu në që kanë pa fantazma. Dhe ai ka qenë aq i bindu në ato, sa që s'ka pas fort me andru menën që sështë ashtu. A është e vërtet, a sështë e vërtet, me pasu të doktori, kjo i kishë shkru i loqe. Adelina... A, kjo i shkru i loqe, doktor. Jo, jo, është një sem, kur thu prekët, ti as dashurin se prekë, po i ndi. Po i ndi. Po dhe ishte e bindun që ka po fantazma. Jo, jo, në regull që po thu materialistat vetëm ato që ka e prekin. Askush se prek dashurin, po e ndin. Vun për te. Askush se prek i natin. Po mirë dhe vici, ajo është një loj proces. Edhe ajo është një farë loj proces i kimik. Po kështu përvoja personale, për shamë, lakini pos përvoja personale prej fantazma. Unë personalisht asë një harë. Që nështë po kur të? Jo. S'keni pos përvoja personale, dhe më thonë. Po më isha me përqaf një fantaz. U drërë nga Adelina. U drërë nga Adelina. Pa jo ma i drërë nga Adelina. Që në këtrime. Fantaz me bukur veç. Që u friksove pak. Ta di është dikush mrapa. Pa di si ishë si ftoft të jarë, di ishë si ftoft. Atëherë, një kemë fantazma, një me lacja. A, okej, mami. Ku është dalimi? Dalimi, një lacja, se me sa me matë mira. Edhe, unë e bëna këto me orë direkt me friksu Adelinën, por nuk e bëna me një diçka të keqe, e rrda me shprejhë vetën, me kaldu, unë e kushem. E rrda si fantazma, po një me lacja. Adelina, së tëtë se i ka kaldu Albatrosi ma herët. O, friksu pak, po, o majtë Adelina, o majtë. Adelina është trimlesh. Shumë kamë refur, du më thonë nuk librit e amon sy të soj, po është frikë, se unë e këshyra, si me lakëse. Po kryo, falimdirë shumë, falimdirë. A, do me thonë kjo, se ka gjose mu me marrë maj me lakëse, të është ma si Adelina si jetë fantazma. Ka mund si. Në e me lakëse, do me thonë doktorët ka të frikë me lakëse. Koda, me kode, ka fërë shumë, me kode, doktorë. Doktorës finon parojësën. Kur ishim te, tha dashuria, ma herë të thoa që dashuria nuk shijet, por eksiston. Do me thonë fantazma ku ka një si dashuria. E ndjen. Po e ndjen. Do me thonë materialistat nuk mujnë me thonë se prekët. Se një dashuris prekët. Po e ndjen. I ndjen efektet e saj. Qoftë kur humbët, qoftë kur fillon. Se për shembull dashurosha dhe fillojnë me të dridhë gjojtë. Dishka i ka prek, ata gjuje s'po t'len rahat. Ose ka shku, t'je i mërzeqëm, se s'mon me qeni luntur. Ku shkon një person i doshur. Se dëshuri është dishka që i s'prekët, por egziston edhe e ndin.
zuj çdo sen me pa, me prek për me besu. Mirë për në atë kuptimin që është folët për fantazmat. Është ma te për një botë cëllë në asdim me e spjegu, një ndjenjë e jonja e mbrenshme, edhe çdo sen që smuj me i dhonë një kuptim caktum, atëherë shkojmë në krimin e perceptimit, percepcioneve të ndryshme cëla s'ka një skjerim edhe e marim se është dimenzion tjetër ose është një fantazm, se tash nëse marim fantazma, del që ka shpirtat mirë, shpirtat këqi. Këjtë më vërët, Albatrosa ke qilu në të atë mirë të këqi. Vërtetër? Me që jemi këtu, deshta me ndalu pak me eftu edhe një musafir special zonë të kemë, është kryetari i kishës ëngjëllore protestante të Kosovës, Femi Cakolli, e ftojmë me dora të vitit. Faleminderit shumë që jeni. Faleminderit shumë. Ti je i njoftur me doktorin për kësi tema. Faleminderit shumë, Femi, që jeni. Shëndetje, mirëmbrëma. Ishmi të folë për fantazmat, edhe ku a dha doktori është tashtë? Ura dikon është 11 e gjysë, 12 natës, ta manë për fantazma. A besënin fantazma, pasta? Paj, për më s'me thonë njëherë përgjigjim njëherë po dhe jo, mendoj që me që një hëri tona bazonë veç në fjallë në shmirë me shpiku që është fantazma. Fantazma është fjallë greke, edhe shqip i bjenë, si me thonë, hije, përhitje, diftua që thotë populli. Edhe i pari cili e ka përdorë fjallën fantazm në gjurën Shqipë është Pjetër Budin, edhe autor tjerë të përkëthimit e Biblës e kanë përkëthyë si hija, shtihje, edhe me fjallë tjera. Pra në gjithë fjallën e Zotit, Biblën, fjalla fantazm përdorët vetëm dyherë, nuk është diçka që përdorët më shumë, vetëm dyherë, përdorët në Dhjatën e Re, në gjurën Greke, pra. Edhe përdorë një kontekst kur Krishti ishte duke ecur në lumë, në detë vërtet, si për edhe shohin nxënësit e tij apostujt, edhe friksohen shumë, edhe ishte një, si me thonë, situatë surreale, edhe bërtasin të Biblia, edhe pasaj, Jezus i thotë se pse më shikoni kështu se unë nuk jem një fantazmë. Andaj, kjo është ajo ai nocioni fjallës që ka përdor vetë Krishti. Nga kjo, nuk do thot që doktrina e Krishter beson se ka fantazma. Pra, unë nuk besoj se ka fantazm, por ta një qëfar fshjet pas fjallës fantazm. Shpjegimi fjallore të gjuhës Shqipe shpjegon që fantazma është një shpirt i një njëri të vdekur i cili kthehet për ta vanitur, për ta shashtris, për ta friksue, për të hakmar, një të afrmi, një armiku, e kështu, kështu. Pra ndaj, kjo është ma shumë me baza pagane, sepse Biblia shpjegon që shpirtrat, pra pas kalimit në jetën tjetër, nuk e kanë atë lirin që me sërëllatën shetitën herandej, hergëndej, shkojnë në vendin e pushimit, kështu në thotë për shemblë Libri Hebrejve, kapitullu 9, vargu 27, edhe, pra fantazmat nuk egzistojnë, por egzistojnë demonet që mund të manifestojnë për mes... Në formë fantazme? Po, formë ndryshme. Bon, diçka ka. Doktor? Dolim fjallë të minja për ifti. Doktor, qka për shembol, qka i qmi bo një njeriu ose një familjes që për shembol shpesh kem dëgju që një familje nuk gudzën me ime një shpi se ndëgjën zona ose ka një familje, për shembol është një familje dikun nga PD-jeve nëse zga bëj ka thonë që po në gjujnë dikush me gurës, po guzoj me i në shpi. Qka kështë e botin në atë rast? Shkroni, ka plot fenomenit cëllat nuk e kanë një spjegim të arsysh, që e pranon arsyja jo. Si fenomen mund me egzistu. Mirë po, ajo, dhe pasori e tha, shpirtat nuk sërolatën. Dhe është fjalla se një shpirt a nuk ka shku ku e ka venin, e ka met këtu, se nëse ka shku së mën me u këthy. Dhe në këtë drejtje ma tërë kishim me inda shpirtat e mirë dhe shpirtat e këqe.
apo shkojmë çka është demoni. A besan ti në demon, doktor? Jo. Do më thonë se s'besan demon? Njerëzit kur e humbin arsyen, ndëgjojnë, kanë halucinacione, ndëgjojnë që dikush ju flet. Ata në fakt, kur kanë halucinacione vizive, ata shohin. Unë kom pas pacientit që di tërkohën, në basi o shqecu me terapi, se mund ka pasi një gjarpën të madhë i cili paraqet kërsim për te. Dhe zakonisht personat kur kanë halucinacione tila, nuk sulmojnë për me e dëmtu dikon, por dëshirojnë me e mbrojt vetën. Edhe ty qojnë se një kërsnusi të jure. Gjarpë. Po qështë. Edhe tashtë, s'po besoj se nëjherë ku mujtë mu shëndru në demon ose në shpirtë edhe mu këthy prapsa mija. Po mënyrën që është ajmë ka perceptu, është për shkak se të psikozat, ata largohen prej realitetit. Edhe fenomenet e njëta që na i shohë, aje percepton në ndryshe. Se ti më shesi Samiun, por pacienti nuk më ka pa si Samiun, më ka perceptu ndryshe. Përshka kësa ndryshe e percepton realitetin. Edhe shpesher kur kem shqecime, të të ka hidi shka mranda meje, përshka kësi fillon me undi ndryshe. Edhe aj e percepton ato se ka dikush tjetër mranda ti që nuk e lena të të qetë. Pa ke posë si rostë më falë, dërëtor që po të nërpes, që përshamull kanë pretendu që kanë full me zutin, ose janë vetë zutin, ose kështu diqka. Ka, e kom posë një një cili, ka shku me bo analizat e ADN-së, ka qenë djali i bushit edhe ka doshtë me e dëshmu babës vetë se është djali i ti. Masën dhe i ka edhe të atilë cëllë të marin mesaje prej Zotit edhe se duhet me ndru di shka. Po njerë që kam pretendu që janë përshamull Zotit vetë? Nuk kom pasë, nuk shkojnë ashtë darkë. Përshka këse edhe ato deluzione, edhe ato halucinacione bazohën di shka. Unë e për veti nuk kom pas rast me thonë dikush unë jam i Zotë. Po ju si neuropsikiatër, doktor, besani në prezencën e dikujt të mbinatëshme, si që është Zotë i natëshme? Unë e në Zotë besoj. Por jo në demon, jo në vampira, jo në shpirta, që të përshetisin këndalë. Dhe më nuk besani një dimenzion tjetër paralel? Që shtojnë për shambull besimit dhe fejt tjera që janë me lek, që vinë? Për paralel jo. Mirë po që ka dimenzione tjera, cëllat shisa tona nuk mujnë me i perceptu, besoj. Po për shambull qenë një dimenzion tjetër, a besoni që egzistojnë UFO-t për shambull? Oshte pa mundun mës me pas në gjithësin ton dhe mënyrat të ndryshme tjetës. Zuhët me qenë ata si ne. Në vonë besan UFO? Dhe kur shikojmë filme dhe krejt, na i kryojmë do figura, po prap, ja japim atë dimenzionin edhe atë formën i njeriut. Edhe në kuptimin me pan, do shta janë matë për krym, edhe me fol, forma tjera tjetës ka. Ka. Në gjithësi. Tërë cëllat kanë qenë, apo sa ka pas tentime të formave tjera tjetës, jashta sistemi tonë djelorë. Oshtë pikpytje. Përshka këse ne ende nuk e kem atë nivelin e teknologjisë për me arrit shpejsi të mëdhaja për me kalu një 100 vjetë dritë. Do në thonë duhet me ullëtu 300.000 kilometra minut edhe për 100 vjetë për me mëri dikun. Ne nuk e kem atë punësi. Tash, a ka forma tjera, civilizime tjera, e kam vizitu tokën, unë e mendoj se është e pa mundur mos me pas. Albatros, doktori po besën në UFO. Kjo është logikshme kjo punë, nuk është UFO, është absurde me mendu që vetëm ne jemi në univers. Univers jo pa fund. Në tash ne shkenca po tje mundësi me zbulu planete, yje, është e pa mundur me besu që jemi vetëm ne,
Edhe një dit, mendoj që ka diçka dhe ta ato teorit, jo na kanë vizitu më herët, jo ato gjëra mbarën shëft, sepse njerëzit frigohen për gjonave që nuk i njohin. Kështu që, po, është diçka që ne e bëjmë si në humor, mua beti me njën i tjetërin, po vishë kërë e shikoj që jelin është absurd me menu që jemi vetëm ne. Është absurd me menu që jemi vetëm ne. Kështu që ajo është për mua është vetëm qashtje kohë, kur dhe ne do dhe do bindemi që ka dhe civilizime tjera, ka dhe planetet tjera me jetë. Kjo është në aspekt fetar, pa ka shumë do dhe që shpjegohet ajo 7 pal qilë, 7 pal tokë, që ka dhe edhe të tjerë. Nuk duhet me mendu që njëri ju është atë që veçanë si vetëm ne jemi. Kjo pak nështë njerëzve të fejës nuk ju pëlqenë, sepse kjo bëzot në atë idejnë lidhja e fejës njëri ju të me Zotin, po unë nuk besoj që vetëm njëri ju është krijesa vetë me inteligente që ka kriju Zotin. Është që dërgjët që ne nuk e dimë. Pasara, besani? Nufo? Në qka, Nufo? Po. Ose për shambull në jetë tjera që ishtë pëthët doktori? Kërë përdorejnë fjallin, ufo, misë, unë nuk jem shkencëtar, si dëmës i këtyre shkencave natyrore, po ne studiojmë, rrësisht për mëra më përpara, gjuha është baza e njohurive dhe shkasive që të argumentojme të themi diçka. Dhe kërë themi ufo, pra është një objekt i pa identifikum. Edhe nuk po flasim për qenje gjalla, po flasim për një objekt. Nëse flasim a ka alien, pra qenje tjera jo njerëzore, alien, po. O, është një diçka tjetër. Nëse a ka njerëzim, sigur se është në tokë diku tjetër, edhe kjo është një pyetje tjetër. Biblia, në bazë Biblet që mund të me dhe në përgjigje për se cilin për tyre, përse për këtë objekteve, së më thonë kushtu se nuk e di, a ka pa identifikume këto thotë shkenca, njerë që merë me hapsiren, kozmosin. Por për këtë dy tjerat për alienet, Biblia flet për alienet, Biblia flet për qenje tjera gjalla, qenje qelore që jenë me shumit, jenë me miliona, por nuk jenë njerëzore, nuk jenë trupore, lëndore me uje, me Coca-Cola, po jenë qenje engjullore, engjuj, që përshkruhen që jenë me emra, ma dje me kerubinet, serafinet. Qëfar flet Biblia për alienet, se thoa Biblia flet për alienet? Po prap, qenjit qelore, gjitha qenjit gjalla qelore, ju referonë si alienet. Ma dje alien në Bibel përdoret edhe për njëri që ishte i huaj, të huajit, për shembol në mere cilën do Bibel në gjuhën angleze, edhe për fjallin i huaj, në që themi sot është i huaj, ndërkomtar, internacional, ose kështu, i huaj, në verzionit e Biblis në gjurë angleze, është fjalla alien. Alien do thot i huaj, i referot pra dhe edhe njerëzve. Kuptimin jo jashtë toksor, por i huaj që nuk është kurse te ose diku tjetër. Nga kjo pikë pamje, pra qenjet engjullore, qenjet qelore, se qenjet jo njërzore, jenë edhe demonët, jenë edhe qenë tjera, jenë me miliona, Biblia i përshkruun se jenë me miliona dhe normal, e këtojnë ato qëshetisi, nëse lidhemi prap me qështën e fantazmave, këto qenje, është e vërtet se engjuj e demon, që të dyja i bojnë manifestimet edhe ndërhyrjet kudo. Adelin? Kristianizm, demon i qujnë, natë që në islam qujnë gjindë, do më thonë. Paka shumë është aty... Jënë dy lojë për gjindë. Gjindë edhe se është edhe... Edhe me leqë, me leqë. Me leqë, nuk është njësë. Mos të ofërzi. Mos të ofërzi. Adelina, ti pizgjellë. Adelina, besam të në alien? Po me gjindë ndryshe, me leqë. Unë e mas pari besoj në Zotë. Kjo është besimi jam maj fuqeshëm. Edhe nuk i përjashtoj mundësit që mundot me posë. Edhe gjithë shka tjetër në tokë. Oke, kishmi shku me blog port marketingu dhe dhe shmi këthyr në pjesën e dytë. Marketing, këtë një pas pak. Jemi këtë i prej blokët të port marketingut bashkë me musafire tonë. I falenderojmë ata që mësojë realizimin e këti misioni, janë sponsorët tonë, është qëpëtëria Drena me prodhimit e sajnë 100% naturale që gjenerarë në gjithë teritorin e Republikës së Kosovës, si dhe në Maqedoni Veriore dhe në Shqipëri. Pije venduare, durat të kitje për tonë sigurisht. Ashtë pija jonë ese që përna shështërën sonte që prodhën nga Eurofoodi në Prizanë, edhe kjo është pije venduare dhe është 100% naturale. Ashtë qendra e dëpsimit Alma,
Saun termale, shkoni atje, vizitoni dhe mund të humni peshë deri në 5 kg. Faleminderit shumë edhe kësaj. Si edhe është Universiteti AB këtu ku po mohon xhirimi sonte. Faleminderit shumë edhe kësaj. Urrak vizit debatin xhe sonte Albatros, urrak me doktorin. Çka ke të fulmur? Doktori s'po beson kur gjallë ky pizgjë, beson. Doktori tha beson Zot. Zot po s'besojnë shpirtna, s'besojnë demon, s'besojnë këto, tash ato shkojnë bash pako doktor ata. Jo, nuk shkojnë pako. Pako, pako në blok janë. Nëse feja thot se shpirti deri në ditën e 40 shpirti, deri në ditën e 40 shpirti mund të mohojnë. Por a beson shpirt, doktor? Deri në ditën e 40 mund të mohojnë. Shikoj, unë jam psikiatër. Po. Edhe vet termi psiho shpirti. Për deri sa neurologia mirët me organizmin, me trupin. Pjesa psiqike është pjesa shpirtnore, pjesa e jon emocionale. Edhe ne jemi të prirur me u përkujdes për pamjen tonë. Në kuptimin e bukurisë, veshjes, dhëmbëve, shëndetit zemrës, mushkrive, po shumë pak i kushtojmë rëndësi asaj pjesës tonë shpirtërore, pjesës tonë emocionale, qysh ne ndihemi. Se është pjesë e kulturës edhe e traditës tonë, ne mundemi me bëmë abeson të qka dojmë. Po asnjëri prej neve nuk është i gatshëm me enda bashkë me publikun edhe mes neve se si po ndihet. Edhe ne shumë pak flasim për ndjenja tona. Është pjesë e kulturës sonë. Edhe në momentin kur dikush ka nevoj me u shpresë si po ndihet. Ne jem shumë të prirur me stigmatizu. E vërtet. Se shpesher unë nuk e di si i paramendojnë psikiatrat, ose me brinë, ose me bishtë. Si jom bo për psikiatrë. Ne duhet kujdesimi që ta ruim shëndetin tonë në ndorë. Edhe unë jam gjithë monitori asaj ta mbrojmë shëndetin tonë mendor, ta mbrojmë atë baraspeshën që e kemë me vetë vetën, atëherë mundemi me qenë shumë ma funksional me tjertë. Por në momentin kër ne nuk e kemë një baraspeshë me vetë vetën, është iluzore me pritë me qenë të mirë ndaj tjerve. Edhe kjo është ajo kujdesi për atë pjesën që po thomë në pjesë e shpirtit, pjesë e jonë emocionale. Që shumë e rëndësishme. Se Albatrosi tha, doktori duhet me prejkë dishka për me pranu që i egziston. Jo, në thashtë se prejkë... Në faktë, psikiatria, si i referuat shpirtit, doktor? Në qëfar forme, po më na e besën shpirtit? Jo, shpirti është... Si term, si qka? Në kuptimin e pjesës tonë emocionale. Mendjes, jo trurit. Oshë një dalim me trurit edhe mendjes. Cili është dalimi? Njënin e prekë, tjetërin se prekë. Truni është organ. Mendi është diçka tjetër, është ide. Nuk është ashtu. Sepse shpirti s'ka emën. Shpirti nuk ka identitet. Do më thonë është cilësi e pastër, burimore. Ta është mendja, emocionet, to kanë identitet. Lidhen me këtë botë, lidhen me egzistencën të në këtu. Gjitha shpirti është pjesë e fuqisë kryusit që është e pa identitet në këtë aspekt, do më thonë, është e pa prekshme piksoj gjëje. Edhe nuk lidhët shpirti vishë me emocionet dhe me mendimet. Në është ta pijin punu në tashën pastorit, më në dhe një mabam. Pa ki, Albatros, me që jemi këto kina, i nëjtë diçka përvuj interesant të mendo për shambull këto gjë. Po jo, unë për vetën time, tashë që thonë, tash ne që i kemi kalu luftën, jemi kretë, ato vitet e luftës jemi kretë pak që thonë me pasoja. Shemë, ndoj herë, vjen puna, nuk mui me flejt pa ndes televizori me dëgju një zhurë, sepse më duket në herë që ka diqka, e ke prazysh. Edhe, por, tash, që si thonë ato në varët edhe pi, tu pajtona me doktorë, në varët edhe pi qëfar dite ki kalu, e si e, te kje, është njërzora ajo, me në mendoj që nuk ka një njëri që s'paku njëherë nuk e ka pas për shtype që dikush për këqyrë, qovës në banjo, qovës kërë jenë dhomë. Pa shuj të avejs me doktorë, në ke pas të jatë ndjesin aherë, doktorë? Që po të ndjek dikush? Ajo është plëtsisht normali. Shikoni, disa përjetime, po shumë normal nga me i pas. Problemi është në momentin, kur ato përjetime, kur ato ndjenja, na bëjnë
që t'jem jo funksional, qoftë mjedisin familjar, ose në vend punës, ose diçka, atër është problem, se me e pas ndjenjen se dikush po të këshyr, është përësish normal. Diçka po të këshyr, jo dikush, diçka. Diçka e bin atësh me po të ndjekë. Diçka po të këshyr. Është lidhësh me dikend, se paranoja edhe vjen prej asaj se je i përndjekur, edhe ajo ndjen në ndodhë, edhe varsish prej asaj, prej punës me cëllën mirë. Për shambull, këto shërbimet inteligente. Ajo është tanë kohën në impresionin që është i përcjellur edhe i ndjeku. E ajo kalon deri në një paranoj kura i botë jo funksional. Po ata vërtet jo në të ndjeku. Mirë, po une nuk jom në atë shkollë që dikush po më ndjek mu. Apo dikush po më përcjell mu. Gjua Shqipe është pak e... është e pasër për përërë kur flasin për këtë temën e shpirtit me që juve ju interesan. E ka vetëm një fjalë që është shpirt, kështu që edhe nga njëra nështë anë nuk po komunikojnë mirë doktori dhe albatrosin, ose po flasin për gjëra ndryshme po. Për shembull në greqisht janë tre fjalë, bazë që shpjegojnë qëfar është shpirti, psihos, qëfar është pneuma, edhe qëfar është fantazma që ne i përdorim sot, ose qëfar është ghost, qëfar është soul, edhe qëfar është spirit. Ne në Shqip nuk i kemi, kështu që ne vestemi shpirti. Soul është diçka tjetër. Soul është diçka tjetër, po. Soul është shpirti, që është tamam kështu. Esenca. Me mendjen, me emocionin, me vullnetin, kjo është spirituale, që thonjë, shpirtërore. Mirë po, njeriu është i përbarë prej tri, si thush, përbërzve, komponentve, që është ana fizike, materiale, dukshmja, po është ana shpirtërore që ne po i themi këtu, doktore që përmendet në gjuhën greke, është psihos, mendore. Po, por është edhe pastaj ana që quhet ne në Shqip, me Kristoforide ka përkthyer frymore. Frymore do të thonë fryma, kjo fryma që është dhënë është jeta. Pra edhe albatrosi që po thotë është diçka jashtme, që nuk është veç diçka që është në imanencën tonë, në përvojën tonë, nuk është pjesë e kësaj, por është e huaja, është e jashtme nga qielli. Pra kjo është frymërorja. Frymërorja, po. Manate drita. Frymërorja është dhënë edhe kjo, si e shpjegon Bibla, kjo është vdekje nga njeriu me rënien e mëkat, por mund të rilindet me besimin në Krishtin. Kjo si e shpjegon besimi krishter. Mirë, po për me zbrit sërish të çështja temës që ju e lidhët, për shembull Bibla, po jap një shembull nga Bibla dhe një nga folklori popullor, shumë interesant për temën. Më herët përmendëm që shpirtrat, po themi shpirtrat, me nocionin që e kemi pak të ngatrur, është shkojnë në vendin që quhet të pushimit edhe nuk mund të kthehen shpirti pararësve tonë. Mirë po, ka ndodhur një gjallë interesant në Bibël në kapitullin 28 të Samuelit, kur mbreti Saul kërkon prej një gruaje në Endor, në ishte në Palestinën e sotme, a i kërkon me që ishte një betej me Filistejt edhe kishte frikë se po e humbte të betejën, profeti nuk i do të asgjë, s'kishte ndonjë vegem, ishte mbreti, duhet me marrë një zbulesë për ushtar. Andaj a e gjen një falltore, një grua që ishte shortare, që konsultante mediumet. Shpeshera dhe këtu të ne i përzim median me mediumin. Pra mediumi ishte... Ndërmjetësus. Po, një ndërmjetësus i botës e erët me fantazmen, me komunikuar të përjetëshmen, me të tashmen, të këtejshmen, edhe ishte një praktikë ndalushme për besimin hebrej. Kjo ndodhi si shpirti i Saul, i profetit Samuel, u këthyë dhe erdi dhe i foli Saulit. Kjo është origina pse mendojnë njerëzit që shpirtrat mund të këthejnë, po Biblia është kundër kësaj praktike dhe nuk e beson që ekziston. Tani nga letërsia. E ndalon. Tani nga letërsia është një gjë interesante, është vepre Ismail Kaderes, Konstantini dhe Dorontino. Ju dini si çfarë ndodh në këtë mit, në këtë legjendë.
për me shkuar besa e dhënë në fund, çka ndodh? Ndodh që ai duhet të kthehet, shpirti duhet të kthehet në formën e fantazmës vllai për ta sjellur Dorantinën tek nana. Shikon edhe këtu kemi pra në Melosin popullor është trajtuqje tek. Po kthehemi te Adelina se çka fol. Adelina, a beson, po më na besoni ose atë kanë ndodhur ndarme pas halucinacione, kështu për shembull? Ndëgjom nëse unë referona përvojave të mia personale, edhe bazuar aty, atëherë them që jo, se unë jam rrit edhe jam eduku me një familje, ku prindrit e me më kanë mësu që duna njetë me vendos vetës disa qëllime, sigur, edhe me punu drejta ty në qëllime për me ja rritë. Edhe realisht, ku a jam gjithmonë ka qenë të punu, të munu me bo diçka ma shumë, e nuk kështë që kom pas shumë ko me mendu për shpirtna, për fantozma, ose gjona tila. Edhe shpirtnisht gjithmonë kam qenë shumë e plëcume, njetë, dhe lisot, sepse kam pas gjithmonë besim në Zotë, kjo për mu ka qenë mjaftushme, edhe i kam pas mbra pa gjithmonë mbështetjen e familjes tem, prindërve të mi, edhe jam, më me thonë që jam kënë shumë rahat. Edhe ndoshta angazhimet e mija, që ata mi kam përcaktu, e sot unë ja përcaktoj vetës, më kam bo që ndoshta mos me posë kësi probleme. Doktor, po këthemi te tema që është paka shumë me njëtë, për shambull, njërët që kanë halucilacione, psikuza i shkakton halucilacionit, apo kush? Është simptom. Simptom. Është vetë natyra e smundis. Se kur flasim për psikozo, me thonë është largim prej realitetit. Apo përseptim i shtrembruar i një realiteti. Por jo gjithmonë do me thonë se po flasim për një smundje. Jo rallë herë na duke që po trekret dera ose po endin një muzikë. Por në momentin kur këto gjëra janë shumë shpeshte, janë shumë intenzive, shpeshherë halucinacionet zanore të pacientëve i thonë se nuk guzon me e marrë këtë ushqim, përshkak se po tentojnë me të helmu. Edhe zakonisht ato armicit e para edhe matë fuqishme janë ndaj njerëzve matë të dashur. Janë prindë ose është bashkëshortja ose është fëmija. Thjeshtë e humbin besimin edhe nuk pranojnë ushqimin prej askujt, pregadisin vetë, janë shumë dyshus. Do me thonë, është prish funksionimin një personit. Por nëse mu më duket në herë se po ndëgjoj një muzikë, dalë shos ka askush. Më duket se po troke dera, dalë nuk është askush. Zdo me thonë se ka një shpirti të razume, ka përzi dera në dhe ka trokit e jam ja gabimisht. Këto janë gjëra që në ndodhin, edhe perceptimi i tyre nuk flet me njëherë për smundje. Pse ndodhin këtu në parë? Pse, o mund me qenë bingarkesa jonë emocionalja, lodhja e jonë fizike, ka plot gjëra. Masa ndaj ka jorë alë herë ndodhin helmime të ndryshme, cëllat janë me substanca neurotrope që kanë efekt në neuronet tona, që shkaktojnë dëmtimin e trurit, ndodhin prej përdorimit të drogave të ndryshme. Po për shembull, doktor, po flasim pak, këto vërtetojnë për këtë kohë, por për shembull se shkojnë pak më mbrapa, në kushtet kur popullin ka jetuar pak më shumë stilin kuptohet në përfshatra, s'ka pas teknologi, kanë qenë më të shngarkuar emocionalisht e nga ana mendore. Edhe atje dëgjon lloj-lloj rrëfime, edhe sot madje, se si kanë dëgjue valle, kanë dëgjue të lehura, kanë dëgjue bëtime, po grupe. Ose kanë për shembull me kafsh, kur kanë punue, kafsha nuk e ka... Nuk ka dash me esmë në rrugës në dalë, sepse... Se thojnë që kafsht i ndjenë, i shojnë. Po, jo, ka kalu dikush këtu, jo, bërtiti si edhë, jo, është transfigurur në këtë mënyrë, pra, ne kemi dhe këto përvoja, unë nuk po them që s'keni shpikime dhe për këto, po kanë këto narracione... Paranoj kolektive.
Angjëlli që ke shumë më mirë se demoni që i provojnë në efriku Adelin. Po, a beson në angjëj? Po, dhe më thonë ju, po, nëse kishë me besu në demon, kishë me besu në angjëj? Mendoj, nuk ka shumë rëndësi, a beson a nuk beson në angjëj. Nuk është, mene nuk është shumë themelore që është ja angjëj dhe... Po dhe? Për një person nuk është kauza a beson a nuk beson në angjëj. Atë të kemi pako, vërë atë janë pako, të më thonë, besimin në Zotë, besimin në Enjoj, besimin në këto, atë janë pako. Atë janë pako, atë janë pako, atë janë pako, atë janë pako. Do më thonë edhe fakti të thotë që nëse bezojnë të është bota gjinëve cilët, për këto që i referohet pastori, janë përvoja që zakonisht i shpjegojnë, të më thonë, që gjinët i kanë ato lojnje të veta, ta është dikush e beson, dikush nuk e beson. Pa beson ti përshemë dhe Albatros? Unë përshemë është pjesë e besimit tim kjo, përshemë dhe të puna e magjis, përshemë magjia përmendet Kuran, magjia përmendet Bibël, do të thotë edhe tashti, për diken, magjia është një loj shkencë dhe arrirë, për diken o fantazi, o pravë, përshemë varët si e shikonë. A beson ti përshemë që është, Albatros, a beson që është e mundur përshemë komunikimi me shpirtat? Si shtojnë spiritualistët? Ka është besimi me faktin që është përmen edhe një librat e shajt ajo që... Ishte ndaluar? Po, është, du më thonë, egziston si pas besimit, si pas librat e shajt, po, si praktik është ndaluar. Sepsa jo si rrugë duhet tjetë një drejtimshe, një kashe, si rrugë. Dhe në momentin kur ti e futësh me marë informacion për anës tjetër, me komuniku, fatikisht ti për e prishat regullë dhe kjo është e ndaluar, me predikime fetare për vlatë. A është e mundur, pastor? Unë e besoj që po, së është pjesë e besimit tim. Pastor, a është e mundur? Unë e pësë, besimi është irracional. Pastor, a është e mundur? Nëse mjep i laqët, doktorë. është e mundur, është e mundur. është e mundur, është e mundur. Vështë lasë me mene, për? Bota, kësikoha, ne që ka po diskutojmë sonde, edhe pëse nështë a jorë shumë dy kombët ndryshme, po paka shumë aty jemi, kështë i problem që është trajtu e kudo, nuk është sot, nuk është veç me shkencën që i 100 vjetës ose 200 vjetë. Edhe para 2500 vitesh është bisedue, ndo është a kështu në gjashëm që ka besot, që ka zbesot, që është ja idealizmit, materializmit e kështu, shpirtja po materja, kanë qenë gjithë dojere. Për ne, për mua, si një ushtruës, edhe klerik, edhe pastor kishë, edhe qëfar thyrën më në autoritetin e fjales e Zotit Biblis, po, egziston mundësia komunikimit me shpirtra, nëse themi kështu, për do të me shpigu këtë qëka do thotë. Për neve ne shpigojmë se bota djallëzore është shumë e pranishme, diabolikja që quhet, më e pranishme sësa që nejmi të vedishëm. Tani, Apostull Pali thot, të letra e 2 të Korintasve, kapitulli 11, vargjet 14 dhe 15, thot, Satani po ashtu mund të shëndrohet në drit, edhe shërbysit e ti mund të luajnë rolin e shërbysve të drejtsis. I lutëm, nëse kjo është një vërtet, një postulat zbules qëllore, qëfar mundet me bo Satani, djali, edhe shërbysit e ti, a i një të nko që e merë rolin si kur një aktor, që merë rolin e gjashtëfisht, e merë gjoja si kur një shpirt që ka vdekje po komunikon, e merë rolin kështë një për të shëran. Dhe me thonë, besanti? Po, në besoj dhe ajo është kjo praktik. Në mshelë të gojnë, kështë nuk besanë. Në mshelë të gojnë. Dhe kjo i s'ka të gojnë për shtë po vletë lirë. Dhe të mshelë Biblën. Kjo është pjesë e, kjo është pjesë e besimit, kjo është pjesë e besimit. S'kem të tërë. Kjo është e besimit tim. S'ka të gojnë kjo, batë batërës e s'ka të gojnë. Nëse beson profet të Zotit, ti du të besosh në endri. Ani dhe doktore s'pada që s'pada që s'pada zotë burë. Ma dje ka disa njerë që thonë, nëse dërë mu bindë në eksistencin e Zotit, gjeje shëjtonin, djallin së është dëshmije pakotestushme që ka Zotë. Po sëmë pe gjonë, doktore? Jo, që është e është, njeri ju gjenë, ato shka lypë. Këthemi te doktore, në fakt doktor te halucinacionet, a thohë halucinacione. Nëse vazhdoj me posë gjdo dit, gjdo javë, q
Çfarë i propozon një triu, për shembull? Tretim. Në çfarë forme? Është pjesa medikamentoze e cila ndikon në nivelin e disa neurotransmiterve dhe stabilizon edhe funksionin e vetë trunit. Për shkak se nuk mundemi me fol si diçka të ndame. Kjo është veç, kjo është veç. Po flasim për një tërsi. Edhe aty janë ilaçet, substancat cëllat ndikojnë në stabilizimin, në zvogdimin e këtyne intensitetit të halucinacioneve. Sekretën varë e qëfare janë. Nëse janë vizive, atëherë shofin, nëse janë dëgjimore, atëherë marin urnat të ndryshme, që mos me marë ushqimin, me vepru, keq, ose diçka. Edhe ajo parëzë të masësoj në avokat. Gjithmonë kur kryhet një vepër penale, thotë si shkon mili, shkon i smut, psiqik. Unë e shumë atë e për ju besoj të smutve psiqik që i kom terapi, se ata që i mbredhin rrugve dhe zdi qëfar terapi e kanë. Asë nuk e di që shë janë. Pre atynet mive që i kom, asë një se kom të akuzum, asë dënum, asë për korupcion, asë për kurgjo, asë për vjedhje. Ata e marin terapin edhe stabilizohen. Kërkon kohë me u stabilizu. E keqja është se nëse nuk kanë një përkujdesje që familje është burimi maj mirë edhe vendi maj mirë i trajtimit, atëhere lihen i lëqet edhe riacarohet së mundja. Edhe masëndej për stabilizimin, prapë kërkon shumë atë për i lëqet edhe shumë atë për kohë. Pa halucinacionin, në fakt, doktora, mund dohën dhe prej toksina vëndryshme në tërëm? Thashun, janë drogat, janë substanca të ndryshme kimike cëllat e provokojnë. Provokojnë halucinacionit. Po e marim se smundjet psichike, ose ta marim shizofrenin. Ekziston gjithmonë ai predisponimi genetik. Ku mërënda një familje munden me qenë disa antarë. Dhe për që ato nuk është qudi 5 veta për një herë minin një javë. Për zume tonë se ka edhe aty. Po mujnë me qenë 5 smut. Nështë e i pori t'i më vëkon bari. Edhe kujshit. Edhe 5 kujshit, a? Krejtë më varë. I përmenëm fakt, më falë. Kanë piti shka kolektivisht. I përmenëm medikamentët. Po edhe ajo ndodhë të drogat e ndryshme kur marin në grupë. Po, sigurisht për drogat... Se jonë kryu edhe sekta të ndryshme. Më falë, i përmenëm medikamentët. Ma heret edhe Adelina është me profesion farmaciste. E këshmi pytë qëfar medikamente realisht morën për halucinacionin e njerëzit. Qëfar i loqë, shkurë. Dhe gjom, problemet psiqike ose smundjet mendore kanë mekanizmat ndryshëm të veprimit. Dhe me thonë, bornat janë me mekanizmat ndryshëm. Dhe me thonë, do të me ditë saktësisht me o diagnostifiku ajo smundje për me ditë sakt qëfar bori duhet me përdojë. Ta shtjone nuk më i publikish, mi të regu emrat e borna, ose dhe mundëm, po kjo mundët me kryu një keq kuptim të trit, ose të njerës që e ndjekin, edhe ndoshta mundën me kërku atë bori pa pëlqimin e mjekut, kështë që nuk dhëtë ishte mirë me i cik bornat me emra, sepse pa konsultim të mjekut, nas një mënyrë nuk lejohet me përdojë. Por, Adelinje, thoa pak marë... Se mujnë me qenë, kopë rostë shumë që vinë, për shambull, në barnatore, thojnë, në jafër miami e këtë njëtin problem, a mund është me madhone dhe mu këtë bori. Pa recepë, po? Po, për smundjet tila, e kjo është rëpsisht e ndalume, sepse mujnë me qenë shumë të njajshme, për nuk janë të njëta. E vërtit. Se ka shumë barna me mekanizmat ndryshme dhe përnjët. E thojë pak marët e thojë një diçka interesant dhe për asë me një emision që më bëlqejt diçka për rinijen. O. Për depresionin e kështu stresin. Po se e përmendi edhe zëtria që edhe në të kalumen ka pos problemet tila që kam po, po tash ka ndryshu koha e teknologjia që mundën është ta muarë si tu. Në menoj që edhe në kod kalume njerëzit kam pos probleme, kanë qenë smu si shefa doktore, por jemi të shku me një ko që problemet e tila, depresioni ose smundjet mendore ose ngarkesat emocionale, po shtohen çdo ditë më tepër. Për atë arsye edhe si pas statistikav, me sone e di, nëse nuk jam gabim, korrigjoni,
popullësia e botës është dikon e prekon deri në 46% prej depresionit, është në rritje çdo vit e matë. Pse mund duhet kjo, si mas të informacisë të rritë? Unë mendoj që rinia është të e pas në, më i me thonë, një keq informem shumë të madhë, si prej rrjeteve sociale, si prej emisioneve degraduse që po ndodhin çdo ditë më shumë. Inshallah si jemi na. E që moralisht më vjen shumë keq, shumë gjyna, më i me thonë, kur i shoh ato vajza, ata djem që ndjekin shembuj shumë të këqij për veten e tyre, edhe mas ne i kalon një moshë mesatare ku ti ndodhesh me një situatë që nuk din më çka më bë. Nuk din ku më shku, nuk din çka më bë, se nuk e ndërtu personalitet, nuk e ndërtu profesion. Edhe him Big Brother. Edhe nuk e din çka më bë me jetën tonë. Edhe këtu mundet edhe me fillu depresioni, gjendja e rëndume psikologjike, emocionale, sepse po ndjekin një jetë jo reale, nuk është jetë a reale ato se qka shojnë Instagram. Nuk janë VIP-t njerës që du të më marë shambull. Unë e mendoj që shambull du është me qenë nëse ti shkollohesh edhe e ki një punë me dignitet edhe je i zoti ose e zoja vitës. Po jo çdo sen, çdo problem emocional duhet me e psikiatrizu shumë edhe me i dhonë konotacion të smundjes. Oshë plotësisht normal gjatë zhvillimit ne me kalu në për krizat të ndryshme emocionale. Sikur se që është puberteti, krizat e adoleshensës, për shambullu në kom fillu me u frigu prej pensionit edhe depresioni i moshës sret, të e më plotësisht normali. Edhe nuk duhet me uquit smundje. Për qëfar konkretisht, ne kemi një problem me kriz të identitetit. Qëfar i propozon një trijët? Sistemi i vlerave të na ka fillu me u luhat. Ne po dojmë me pranu një sistem tjetër të vlerave, e kem lënë sistemin ton të vlerave si i te i kalum apo old fashion, edhe po dojmë një tri. Atë që e kem pas, kem fillu me lënë, për këtë jetërin, edhe si jem gachëm, edhe nuk është pjesë e kulturës tonë. Ne duhet me rrujt forcën edhe fuqin kohezive, atë forcën lise që e ka ende familia jonë. Qëfar, falë veç pak, s'ko shetu u sonë dhe eqë. Qëfar i propozon një trijut që është në fazën depresive? Po pse duhet me qenë depresiv nësa e ka një krizë emocionale? Nuk është depresion nëse ndo prej të dashurës. A i mund me vujtë pa. Pa është depresion për shumë nëse i vdes dikush i ofërt i familjes. Jo, ajo është mërzi. Po mërzi e ti për të kalën depresion? Jo, gjithmonë. Edhe duhet me egzistu disa parakushe tjera. Qëfar i propozoj këtyve tipa, për shumë? Unë i propozoj, mërzi është mërzi edhe a i ka me e kalu atë fasë mërzis. Oshtë pa tjetër dedin momentin kur balafaqohet me një realitet se e ka unë diken që e ka pas shumë dashur. Edhe ne duhet me u balafaqu me problemet cëllat i kemi, jo me im shefën veti. Momentin kur balafaqohemi edhe e qesim, për atë na vyneve, psikologë, psikiatra, cëllët në ndihmojnë me u balafaqu me problemet me cëllat, po balafaqohemi gjatë ditës. Edhe me ju dhoni kuptim edhe me i te i kalu ato. Për këtë nuk ka nevoj ilaqe. Edhe kjo nuk është smundje. Ato që përmenja Delina është vërtet një problem real që balafaqohet me trit, po qëfar në mujë me nëzirë për i këti rasti është që ne jetojmë një epokë që quatë epoka e postmodernizmit, që në nënkuptan, vërtetën unë e dua, edhe e them ashtu që unë e perceptoj e dua, tjetëri e kështu. Pra, ne imi si shoqëri, vetëm në këto sopë, po kudo. Jemi një fazë ku duam sukses pa merit. Po, që kjo është problemi kërësumë. Edhe paramendani kërkush nuk lavdrohet a i cili ka njës punën, a i cili fitan me merit, po se cili e kemi ndrysh edhe prandaj vinë edhe problemet e reja. Pra, Adelina dëshmaj se qëfar i sjell një të reja dhe të riju të bota, imitimi i botës. Ne du të me kryu botën, e jo bota më na kryu neve, kush u dheqë. Kështu që
Nga kjo pikpamje, njeriu është vërtet I korruptum, siç e shpjegon Bibla. Edhe duhet që ai të rikrijohet. Shumica religjioneve flasin diçka për një jetë të tashme, të bukur, të mirë, në rregull, po mesazhi I biblikut është që ne duhet ta korrigjojmë këtu jetën. Do të marrim vendime këtu. Nuk duhet të lëmë diçka për nesër. Kështu që këto probleme janë reale, kësi probleme do jenë edhe më të mëdhaja. Edhe gjysma e popullit më bëhet psikolog, nuk mundën mi zgjidhë këto probleme. Albatros? Ashtu çka njëri mund me thonë më tepër se kjo, faktikisht kjo është realitet. Njëri don u pasuru, pa punu, don me pas respekt, pa me meritu. Kjo është realiteti, por njerëzimi gjithmonë kalon krizat të tilla të identitetit. Unë kam besim gjithmonë ato të mirën mërë në njëriju që e gjenë rrugën, e gjenë rrugën e vetë. Edhe kjo vetëm shpresoj që kjo si edhe jona kolektive mos në qojnë e luftë madhe, se zakonisht kur ka këso kriza të identitetit të njerëzit, ka jo përfundon me një farloj kataklizme. Edhe sigur dikush më kishte thonë para 10 viteve që a beson që ka me ardhe I te lufta e madhe mes religioneve që flasin e fundi botës betejë Makedonit, unë kisha thonë jo, spokoj jo dhe nështë edhe njimi vjetë. Por kur e pash që erë Trumpin pushtet dhe që ka besojnë një pasus të ti për që a flasin ata, dhe më thonë që janë aqë shkurt pamës, sot unë e kam ndryshu mendimin, se njerëzit për në përpjekje për mi dhonë kuptim këti bështlëkut, po besojnë në gjëra absurde. Edhe për përqafojnë absurden. Edhe kjo qënë në këtë një konflikt madhë, dhe shpresoj që ma zbime një konflikt. Kjo vrejtë dhe të një, është një tonë, njerëzit janë nervoz, të ankojnë, shikojnë më kapë. Mos besus. Refuzus. Për një send më të vogli, lindin konflikte, shumë banale, të të dhaja. Edhe këto janë matë rrezikshme se fantazma. Kishmi shku me blok të dytë të marketingut dhe shmi këthy në pjesën e fundit të emisionit. Marketing të jemi pas pak. Jemi këthy prej blokët të dytë të marketingut dhe pjesën e fundit me musafirët të unë. Doktor? O bëndë nervoz pak me? Jo, as pak. Duhet me kuptu se jem në një periud kur ekziston një kriz e sistemit vlerave. Kjo është të e kriju një problem matë matë të ne në shoqëri. Edhe çdo zhvillim pak ma I hofshëm, se po kthehem të shpirtat të krejt ato. Nëse kthehemi ma herët, a do me thonë se kur jo ndjek shtrigat ose jo më përndjek shtrigat, jo në hargju krej shtrigat edhe s'ka ma. E kje që enda egziston, po e ka një emën tjetër. Edhe në emën të atyre shtrigave ka pas plot njëra për hakmarje edhe për plotësën e tjera. Edhe kjo sot egziston. Edhe nuk po du me e po shoshrin ton asken me thonë se jem cmut. Ne po balafaqohemi me probleme. Mas pari nuk kem qenë pregaditur si shoqëri për një dinamik tjetës e cila po zhvillohet tashtë. Para disa vjetë, unë në ora 2 ose 3 kom kry punën, kom shku në shpi, kom qitë kom të mbi tavolinë, kom lexuri lindjen. Unë e sot për me mujtë me egzistu një jetes mesatare, nuk o thonë shumë të mirë, duna me punue deri në 12 orë ditë, për me e mbri, apo ndoshta nuk e mbri nivelin që e kom pas më herë. Kjo është krizë e zhvillimit. Mirë po, ajo qëfar ne duhet të arrujmë, është sistemin e vlerave tona. Mos I flakim këtë sistem vlerave pa e pas një tjetër. Sa të herë mbetemi si shoqëri pa vlera, që asgjë nuk është e shajtë për neve. Edhe nuk dhuroj me thonën se tri tonë jonë matë smutë se që kemë qenë na. Jo, jonë largë matë mirë se na. Nuk dhuroj dikush me akuzu ose shkollimin ose diçka tjetër. Aty është përgjegjësia e jonë që jemë shumë matë vjetër. Nuk është fa I rinisë.
Ne duhet ta marim përgjegjësin, ta fajsojmë as pari vetë vetën, mos ta drejtojmë gishtin askund pa e drejtu ka vetja. Kjo është ajo qka ne duhet të bëjmë. Nuk është fajit e rinje, është fajit e ne. Ne nuk I kem kriju mundësi rinjisë. Në kohën kër unë kom qenë, I rinje e kem pas ligën e universitetit edhe ka qenë plot sport. Sot studentat nuk kanë ku me e zbraz një energji. Ajo është përgjithsia jonë, më si fajsojnë tritë. Krizat zhvillimore jonë plotësisht normale, nuk janë smundje, nuk duhet me umjeku, kanë nevoj për mbështetje, kanë nevoj për përkrahje. Aty është ajo që unë e po e res, jo res, po du me e tregu cëllë është roli I vërtet I familjes. Familja në jep një identitet, në jep ndjenjën e përkatësisë. Ajo që është shumë e rëndësishme, përse I cëllin individ është, me e kuptu se nuk është vetë. Ate e ofronë. Në rëndë parë familja, mjedisi I punës rrethi social. Kur individi nuk ndihet vetë, shumë maletit të I kalon gjitha vështërsit. Kur dikush mbetet me undi vetë, edhe nëse janë 100 vetë ansorë, po e ka të ndjenjen se ka mbetë veç vetë, do të ketë shumë ma fështirë me u balafaqu me gjitha vështërsit që është para ti. Pastor? Po, shkurt kisha me përmen sa për përmbyllje që njeriu nevojën kryesore që e kërkon është dashnia. Çdo njeri ka nevojë për dashni. Ne presim veç me marrë dashnin, po letë nisim me dhënë dashni. Kjo është një. Dë, letë I ndërpresim thashe thëmet. Tre, letë nisim me falë tjetrin. Ne kur nuk kena më rritë shpirtrisht nëse nuk falim. Fund, vetëm dy vargje shkurt që me lexua bojnë 12 sekonda. I gjithë shkrimi është I frymzuar nga Perëndia dhe I dobishëm për mësim, bindje, ndreqje dhe për edukim me drejtësi, që njeriu I Perëndis të jetë I përkryer, lehtësisht, krejtërsisht I paisur për çdo vepër të mirë. Dhe një varg tjetër thotë, sepse fjala Perëndis është e gjallë dhe vepruse dhe mpret se çdo shpat me dy tehe dhe depërton në ndarjen e shpirtit dhe të frymës dhe të nyjave dhe të palcave dhe është në gjendje që të gjykoj mendimet dhe dëshirat e zemrës. Adelin? Për fundun e me që folëm për dashnin, a deshta mi falenderu për në teme për krejt në bështetjen që ma kanë dhonë, për me qenu nësot kjo që jam, për edukatën që ma kanë dhonë, edhe për gjdo gjë që kam bo për mu. Mesajë jam për krejt rritë është që mos u mundoni me bo famë, me u marrë me Instagram, me u marrë me gjonat kota, se vjen një moment që keni me kuptu që ato gjonat nuk kanë vlerë, mundoni me rujtë vlerën njerëzore, si që dhe e tha doktori, e që më pëlqej shumë, sepse vetëm ajo mundet me na që për para si rini dhe si popull. Albatros? Më them njerëzit që duhet të kenë besim, tash në qëkar besojnë është problemi tyne, por të qështja besimit nuk mund është me zxedhë ato që ka të pëlqen, e të mos të marrësh ato që ka nuk të pëlqen. Besimi është, prapo e them është pako, është komplekse, por është një gjë që për pos besimit ne nuk duhet heqim dorë për diturisë. Sepse dituria, ta kërkojmë diturin, është edhe urdhën I Perëndisë, që njeriu duhet të investoj krejt që ka ka në dituri, sepse në mendimin tim, dituria është pasionia vërtet, edhe mendoj që kjo dhurata ma madhe që Perëndia na ka dhonë në neve. Ne përmjet dituris në arrimi shpigu gjitha edhe këtë temën tonët me fantazma, me shpirtra, edhe vetë, mendoj që ne përmjet dituris në fund, njeriu ka me arrit me shpigu edhe vetë eksistencën e Zotit. Faleminderit shumë që ishe sonte. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shikuesve, ju thëjmë natën e mirë, kaq të përsonte, juve faleminderit shumë.